Jemi kthyer për pjesën e fundit, do të diskutojmë sot për ligjin e ri për pushtetin vendor, tashmë afrojnë edhe zgjedhjet, është ndarja e re territoriale me 61 bashki dhe ky është një ndër diskutimet më të ndezura, duhet thënë, mes palëve politike. Kemi sot ftuar në studion e Ditë e Re deputetën e Partisë Demokratike, zonjën Voltana Ademi, për diskutuar për këtë çështje. Mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëseerdhë. Mirëmëngjes. Përpara se të nisim diskutimin ton, ndjekim se çfarë ka ndodhur edhe me debatet dhe diskutimet komisionet parlamentare për këtë çështje, rikthehemi pas pak. Vetëm disa ditë pasi opozita kundërshtoi ligjin për pushtetin vendor dhe përfaqësuesit e shoqatave të njësive vendore e kanë parë këtë ligj me mangësi. Kjo ka shkaktuar debate në nën komisionin për qeverisje vendore. Drejtues të shoqatave të pushtetit vendor ngritën si shqetësim mënyrën se si do të emërohen drejtuesit e njësive pas ndarjes territoriale. Unë nuk e di se çfarë kanë pas parasysh ata, po i mungon një element shumë i rëndësishëm këtij neni, ku thuhet që andarët e Këshillit të Qarkut vinë sipas nenit 50 të ligjit 86-52. Por aty ka një i mungon kësaj formule një faktor se janë kryetarët e komunave. Mirë, kryetarët e bashkive do janë, po kryetarët e komunave ku janë? Sepse komunat janë ezaru, janë shkrirë. Do të emërohen nga kryetari i bashkisë. Kryetari i bashkisë ne nuk e paraqitojmë dot se kush do të zgjidhet. Mbipas të ligjit, në bazën e këtij projekti që kemi sjellë ne këtë sot, mbipas të ligjit reposit civil, mbipas se bëri pyetjen, o Alimi, lutem. Nuk po flas me ty, o Eduard. S'po flas me ty. Ai bëri pyetjen se do bëhet, unë them që ligji e ka të shkruar. E ka ligji të shkruar, prandaj më thuaj ndonjë ide si e mendon ti. Po se dua unë. Ligji ka të shkruar që do të dilja ka marrë. Ligji ka të shkruar që do të emërohen nga kryetari, e kam gjithë aftësinë të dua të më thuash. Për ta lexuar siç është shkruar, por problemi është që nuk përcaktohet mënyra se si do të emërohen. Kreu i nën komisionit Bashkim Fino i ka premtuar drejtuesve të shoqatave të pushtetit vendor se pas zgjedhjeve të qershorit do të realizohet një ndërhyrje e thellë në ligjin për decentralizimin e pushtetit vendor. Diskutime të zjarta, duhet thënë, apo jo, ka shëshëruar, le të themi, këtë ligj ku je munduar të bëjmë një pasqyrim të debateve në formë të minimizuar. Miqtë, ka patur diskutime të forta. Ka qenë një seancë gjatë dëgjimore, gjatë asaj vite me aktorë të rëndësishëm. Në fakt që lidhen direkt për së drejti me interesat e pushtetit vendor, në këtë rast të përfaqësuar nga shoqatat e njësive vendore, komuna Bashki Qarqe, por edhe nga përfaqësues kryetarët e njësive vendore apo të qarqeve që janë ftuar dhe normalisht edhe organizatat shoqërore civile që një farë mënyre kanë një rol të rëndësishëm në asistencën që është bërë pushtetit vendor gjatë viteve. E qartë, me që ju keni qenë edhe prefekte e Shkodrës dhe njihni mirë pak a shumë se si funksionon. Kam qenë kryetare bashkisë Shkodër dhe ndoshta kjo është arsyeja pikë parë, por dhe prefekte. E njihni mirë pjesën se si funksionon pushteti vendor. Çfarë nuk shkon me këto ndryshime ligjore ose me këtë është ligjëria apo janë ndryshime ligjore? Në mëngjes janë ndryshime ligjore. Janë ndryshime ligjore. Janë arrime ligjore në kuptimin e mirëfillt të fjalës, që do thotë kjo e pranuar një zëri nga të gjithë anëtarët e pranishëm në këtë komision, por gjithashtu edhe nga përfaqësuesit që morën pjesë si grupe interesi, dhe është arnimi vërtet në kuptimin e mirëfillt të fjalës që kërkohet një farë mënyre të bëj ajustimet për një gjoja funksionim të administratës pas zgjedhjeve të qershorit, që do thotë që është në funksion të ndarjes administrative. Në fakt, unë do t'i nisem, do t'a kthej diskutimin sot në mëngjes aty ku nis në fakt diskutimi i madh për këtë reform. Në fakt qeveria dhe majoranta e nisën këtë reform duke reklamuar, duke proklamuar që kjo ishte një reform në kuadër të një decentralizimi dhe të një autonomie më të madhe vendore, në kuadër të demokracisë drejtpërdrejt, në kuadër të shërbimeve më të mira për qytetarin, në kuadër të përfaqësimit më të mirë të qytetarëve në vendimmarrje, në kuadër të transparencës dhe llogaridhënies, që janë parime në fakt të decentralizimit. Që shkojnë për kundrej prajtë. Një instrument shumë i mirë për të justifikuar të gjithë të nevoj të qytetarëve për të pasur shërbime dhe për të pasur përfaqësime dhe për të pasur llogaridhënie. Normalisht, vëmëre që pas një viti, pavarësisht se kjo reklamua si një nisje, një piknisje, rezultoi në një ndarje territoriale që është e pambushur me këtë pjesën e mënyrës se si do funksionoj. Dhe normalisht, ne gjendemi në kushtet pas një viti, pa një reformë të decentralizimit, pa ditur se ku të shkojmë me çështjet e autonomisë vendore dhe me gjithë ato nën çështje që lidhen për drejtë për së drejti,
ku do shkojmë me decentralizimin në 5-10 vitet, 15 vitet e ardhshme, si do funksionojë njësitë vendore, sa do përmirësohet, do ta përmirësojnë ato jetën e qytetarëve apo jo. Dhe kjo është janë pyetje që ne do duhet të kishim dhënë përgjigje. Dhe janë të papërcaktuara, pra, janë të papërcaktuara fare, dhe thjesht ky është një ajustim, arnim, ajustim është fjalë e ka pozitivitet, por ky është arnim në kuptimin e mirëfillt të fjalës, që do thotë që tentohet që administrata të akomodohet dhe të jepen ca funksione administrative kryetarit dhe të emëruarve nga kryetari, në këtë rast administratorve të njësive administrative komunave aktuale, që në një farë mënyrë nuk kanë lidhje fare me demokracinë e drejtë për drejtë, nuk kanë lidhje me përfaqësimin, nuk kanë lidhje me llogarin dhënën e transparencën, për sa kohë që në momentin që ligji përcakton, ky ligj, pra, edhe arnimet janë bërë përsmrapshti, në kuptimin që shkojnë drejt një centralizimi të pushtetit. Dhe për të argumentuar më thjesht, kryetari i hashmi çfarë do lloj bashkie, do të jetë një kryetar i cili do të emëroj i pabazuar në ligj, krejtësisht pabazuar në ligj, e kam fjalën për statusin e punës civile, meqense është një ligj i miratuar dhe duhet të funksionojë si till. Do të emëroj një administratorë të njësive administrative të komunave, që një farë mënyrë bëhet fjalë për komunitete 5000, 7000, 15000, 20000 nganjëherë, edhe më shumë qytetar, banor të këtyre zonave, do të emëroj administratorin, do të emëroj që do të jetë në këtë rast një person politik. Dhe në këtë aspekt i bie që të kemi një kryetar të fuqishëm, që emëron të gjithë administratën pa diskutim. Këshilli nuk ka asnjë lloj tagri në këtë aspekt, në miratimin e strukturës, pra është vetë kryetari që e vendos këtë. Dhe i bie që të emëroj edhe këta persona që në një farë mënyrë do të jenë ato që do të administrojnë këtë territor. Po e qartë, po edhe pra, më përpara kryetarët e komunave, jo, pra zgjidheshin. Persona politik ishin vetëm se zgjidheshin. Zgjidheshin, tani sepse parimi në këtë rast një ndër parimet themelore është demokracia me zgjedhje të drejtpërdrejtë, dhe në këtë aspekt ky është një ndër aspektet e autonomisë vendore të cënuara në kuptimin e mirëfillt të fjalës të përfaqësimit përmes një zgjedhje nga qytetarët. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe kjo vlen jo vetëm për njësitë vendore, por kjo vlen, pra, bashkitë, komunat në rastin aktual të gjendjes së sotshme, por vlen edhe për qarqet, që në një farë mënyrë në aspektin e funksionimit dhe të asaj çfarë përfaqëson ky nivel, në kuadër të ligjit aktual, dhe të një strategjie të miratuar prej vitesh dhe të rënë dakord në kuadër të kartës së autonomisë vendore, nuk po respektohet dhe nuk po nënvizohet në ato çfarë ai përfaqëson. Dhe do të arrim të kemi një qark krejtësisht të sfumuar pas një lloj funksioni, pas një lloj kompetence, dhe ligji nuk e cek fare dhe nuk e prek fare, domethënë si një nivel të rëndësishëm. Me këtë duhet të argumentoj faktin që reforma nuk është realizuar. Ne kemi dhe kjo, edhe arrimi që është bërë këtë ligj argumenton faktin që u kërkua edhe atë që kemi thënë më përpara, që kjo reformë, kjo ndarje administrative është bërë thjesht për llogari elektorale. Se ndryshe do të kishim një koncept krejt tjetër. Pra në qoftë se ne do të niseshim në kuadër të gjykimit për shërbim më të mirë ndaj qytetarëve, për përgjigje më të mirë të përfaqësuesve vendor, për një përfaqësim më të mirë të këshillave vendor, për një llogari dhënie dhe transparent, janë parime që faktikisht kemi rënë herët që në vitin 2000 apo më përpara, domethënë dakord, atëherë ne do të kishim një situatë krejtësisht tjetër dhe jo në kuadrin e një arnimi të ligjit që tenton të fuqizojë drejtuesit politik në këtë rast të pushtetit vendor dhe pastaj nuk lë më hapësirë të asaj qasjes qeveri vendore dhe qeveri qendrore në kuptimin e përcaktimit të procedurave të sakta të një konsultimi të detyrueshëm në kuadër përsëri të kartës autonomisë vendore për çështjet që lidhen me pushtetin vendor. Ajo çfarë nuk është përcaktuar fare dhe vazhdon të ngelet përsëri e paqartë është fakti që çfarë kompetencash do kenë të njësit vendore. Në kuadër të ligjit që kemi arnuar, vazhdojmë kemi të njëjtën situatë. Por nuk dimi me çfarë instrumentash do të ofrohen shërbimet, me çfarë instrumentash do të ofrohen kompetencat nga ky pushtet tjetër vendor i emëruar dhe krejtësisht politik. Dhe kjo është një çështje shumë e rëndësishme që prek në fakt direkt qytetarët. Domethënë, në një farë mënyrë ne nuk dimë cilat janë funksionet, kompetencat, kush do t'i ushtrojë në nivelin vendor, kush do të jetë llogaridhënësi përkundrejt qytetarit. Në këtë rast ne do shkojmë të votojmë për kryetarin e bashkisë, por ndërkohë në territor kemi edhe administratorë të tjerë të emëruar, që në farë mënyrë janë të emëruar nga kryetari dhe i bie janë kompetent për pozicionet të cilat do të janë të emëruar, nuk janë llogaridhënës në këtë aspekt përkundrejt qytetarëve. Ndryshe kemi sot. Domethënë kjo argumenton faktin që ne kemi bërë rekrac, jemi hapa mrapa.
Dhe në aspektin tjetër, pastaj, cilat janë fondet? Si do të jetë shpëndarja e formulës, granteve dhe parave që qeveria qendrore do të japë njësive vendore, bashkive të ardhshme, në kuadër të funksioneve të kompetentave. Po mos ndoshta duhet të jetë një pjesë e një reforme të mëtejshme decentralizuese, kjo që është paralajmëruar në fakt nga qeveria, që do të ecë paralel me këtë ligj të ri të pushtetit vendor. Atëherë, ky nuk është një ligj i ri, ky është një arrim të ndryshimeve ligjore. Do të ishte atëherë, ju po më thoni që ne po hym, pra kemi po kërkojmë të kemi një, u tha nga një antar i komisionit, nga zoti Bylykbashi, që ky është një ligj ndryshim ligjor, një përdorim, në kuptimin e mirë të fjalës, dhe është e turpshme. Është turpshme për sa kohë që ne e nisëm një reformë në kuadër përsëri të ca parimeve të rëndësishme për kundrejt qytetarëve dhe shërbimit të qytetarëve. Dhe në këtë aspekt mbrim që të kemi mas një viti një hartë elektorale, pa një konsensus, me shumë problematika të bëra me dije edhe nga qytetarët në zonat të caktuara, që do të kenë të vështirë edhe aksesin e shërbimit apo aksesin edhe komunikimit ndoshta me njësin vendore, të arnuar me një ligj që nuk përcakton çfarë do të ketë në ndryshim nga situata më përpara, por përkundrazi bën regres, pra nuk përcakton cilat funksione, kompetenca, cilat janë fondet. Ne nuk kemi, kur bëhet fjalë për decentralizim, ka decentralizim fiskal, është i domosdoshëm. Nuk e dim çfarë tagli do të kenë njësitë vendore në kuadër të një situate të shtrydhur, të ndryllur aktuale të kompetencave të njësive vendore. Për të sjellë për kujdes, ne sot taksën e biznesit vogël mbidhet nga qeveria, ndërkohë që është një detyrë ishte në tagrin dhe në mundësin dhe funksiononte, të paktën të dhënat kanë treguar që funksiononte më mirë pranë pushtetit vendor se sa pranë pushtetit qendror, duke jo referuar shifrave të totalit të taksës mbledhur, tani është 80% asaj që ishte mbledhur më përpara. Dhe në këtë kuadër të rrudhjes, ne hymë në një situatë të bashkive, që kanë jo vetëm të rrudhjen aktuale, por nuk e dim se çfarë kompetencash do të jepen në kuadër të administrimit fiskal dhe të gjitha të ardhurove që ka. Prandaj, është arrim, është e sigurt, nuk është reform, është e sigurt, është ndarje administrative territoriale që do të centralizoj pushtetin, dhe çështjet që lihen të hapura që sot, do të jenë problematike për nesër. Sot, ju thoni, ju e thatë, sa po e thatë, që ju nesër, në base kjo do të jetë një hapsirë tjetër për të diskutuar një ligj të ri. Kur? Kur? Me kë? Me çfarë konsultimi? Kush do e vendos? Kush do e vendos në kuadër të njësive vendore që do të jenë më të centralizuara? Ishte momenti për ta bërë këtë bashkë me qytetarët që tani, që një vit më përpara dhe tani nisnim përsëmbarje në kuadër një pakete të plot ligjore që të, ne të hynim në zgjedhje, ne kur flasim ne, jo ne politikanë. E qartë. Ne qytetarët, po, qytetarët dhe popullit. Ju si antar të nën komisionit kur jeni njohur dhe me këto ndryshime ligjore, keni patur, keni dalë me sugjerimet tuaja se çfarë duhet bërë? Ka pasur një rezolut të para një jave, një sit vendore dhe qarqet, mblodhën, është një rezolut ku i kërkohet qeverisë një flamyre të reflektoj, gjithmonë është ka një mundësi për të reflektuar, për të reflektuar në kuadër të zgjidhjes një problemi të madh, pavarësisht reformës aktuale territoriale. Që do të thotë që në këtë moment hajde të gjykojmë për sëmbari, për qytetarët dhe në shërbim të qytetarëve. Arnimi do na bëjë të mundur që këtë ta bëjmë të pamundur për ta realizuar edhe nesër, për sa kohë që nuk kemi një qasje të drejtë për drejtë dhe transparente të majorancës që sot. Imagjinoni nesër kur do të kemi njësi vendore, tani në politikë jemi, ato kryetarët janë politikan, absolutisht, do jenë të zgjedhur pa diskutim, por janë politikan, dhe në momentin që ne do kemi, është politika ajo që qeveris, pra një forcë, qoftë e majtë apo qoftë e djathtë, në nivel vendor, pa një përfaqësim të duhur të drejtë për drejtë të qytetarëve në këtë vendimarrje, është problematike madhe që në farë mënyrë ngjan, por është një diktaturë e vockël në atë territorin e bashkisë, që në fakt përkthehet në të gjithë territorin me ngjallje të njëjtë vendore, ku qytetarëve nuk do të dëgjohet zëri dhe nuk do të marrin shërbime. Sepse është logjike, është logjike dhe është argumentuar me fakte,
Nuk është qartë, pa duhet parë pak fakti që deri tani ne kemi folur shumë decentralizimit të drejtat e njësive vendore, po dhe fakti që nuk ka funksionuar diçka me njësit vendore. Diçka nuk ka funksionuar, është të vërtet? Nuk kanë mundur që të kenë në kontrol teritorin e tyre, nuk kanë mundur që të kontrollojnë pjesën e ndërtimit të paleje, nuk kanë mundur që ta pastrojnë dhe ta mirëmbajnë teritorin e tyre, kanë pasur fondet pamjaftueshme për ta mirëmbajtur. Bravo, pra, janë bravo. Disa gjëra të cilat duhet i shohim dhe duhet i reflektojmë në një farë mënyrë këtë reformë. Krejtësisht e vërtet, por kjo nuk u bë. Është bërë? Po hym në zgjedhje me një gjë të kryer? Unë po bëj këtë pyetje për të argumentuar këtë gjë që nuk janë marrë parasysh fare problemet që dolën për të gjetur një zgjidhje për të ecur përpara. Ne jemi përsëri në po të njëjtën situatë, ndoshta më keq tani. Ndoshta më keq jo vetëm këtë vit, por do jemi më keq vitin tjetër, sepse ne nuk e kemi riparuar ligjërisht as detyrën, as funksionin, as kompetencën, as para që të ke njësit vendore, as si do shpërndahen këto para, si do shpërndahen investimet, si do shpërndahen fonde për mirëmatje, çfarë tagresh do ke njësit vendore për të mbledhur, po këto jenë të qartësuara, që sot, jo që të vendosen pastaj me një VKM, sepse ishte kuqeveris. Pretendimi është që do qartësohen më vonë, apo jo? Më vonë kur? Kur është më vonë? Jo, them pretendimi, sigurisht pavarësisht. Kur është më vonë, kur mundësit janë, kur shifet e pamundur që sot nga majoranca. Do të thënë kjo gjë duhet të ishim, pse unë po i them përsëri edhe një herë diskutimin që nga fillimi. Ne e nisëm këtë reform bazuar në, po them atë çfarë tha majoranca, bazuar në disa problematika të mos funksionimit, që mund të ajustoheshin ka disa mënyra, ka eksperjenca europiane dhe ndërkombëtare, gjithë farsoj për të zgjidhur problemet që lidhen me decentralizimin. Dhe zonë gjithmonë janë pjesë një diskutimi, një procesi të vazhdueshëm. Nuk janë çështje që janë statike dhe ashtu zgjidhen, ka një formulë, sipas vendit, modaliteteve, sipas qeverive, sipas traditës historisë, ka një sër kushtesh që një farë mënyrë të përcaktojnë nivelin e decentralizimit dhe deri ku duhet shkojë, Dhe në këtë aspekt, ky është një proces që është i vazhdueshëm. Vazhdon të jetë në diskutim edhe në vende europiane të zhvilluara. Dhe në këtë aspekt ne e nisëm me këtë që kemë, por në pas një viti e ca, ne përsëri jemi më keq se ku e nisëm, që do të thotë jemi me një reformë administrative që nuk përmbush kërkesat e qytetarëve, përsa kohë që ne kemi disa raste ku kriteret janë prishur, kriteret e reklamuara nga qeveria, për zonat funksionale, kriteret për një përfaqësim, për një traditë, për një historik të përbashkët, për shërbime që mund të funksionojnë në atë bashkësi, në ato territore me radhë, për shërbime që funksionojnë më mirë në ato territore në atë bashkësi, dhe këto kriteri janë prishur. Dhe janë prishur dhe ne kemi zona ku do të jetë shumë e vështirë edhe aksesi, unë e thash pa përpara, edhe aksesi. Dhe përsa kohë që është prishur rregulli në disa njësi vendore, të ardhshme, në disa bashki që janë përkufizuar si të tilla në kuadër të reformës së re, atëherë mjafton një rast për të prishur rregullin dhe për të argumentuar që reforma është bërë jo në frymën e një respektimit të kritereve, si kurse u thanë në fillim, por janë ndjekur edhe ndërhyrje që u bënë në fund të dhjetorit. U bënë një ndërhyrje, mbasi u miratua, u bërë dhe njëherë një ndryshim i ligjit, për të akomoduar pëlqesa politike, elektorale, me rallë, por pa ndjekur ato kriterin që për cilën ne filluam në fillim të diskutonin. Pra është mrenduar si pas favoreve politike në këtë rast apo ne kemi thënë disa herë dhe ngjan kjo përsërit janë ngjan si këmban që bie po nuk e dëgjon asnjëri, po është e vërtetë. Është e vërtetë sepse fakti që ne kemi një sot jemi në kuadrin e mungesës totale të një reforme decentralizimit, që ne nuk e dim për çfarë po e bëjmë, po e bëjmë për shërbime më mirë qytetare, si do shkojmë? Me çfarë instrumentash, kur do i mbërrim? Në çdo qeverisje gjithçka mbërrihet duke ditur hapat dhe kur do shkojmë ku. Është e qartë, domethënë, metodologjia është se ndryshe nuk qeveriset dhe nuk menaxhohet. Dhe në këtë kuadër ne na mungon kjo. Ne na mungon kuadri. Nuk e dim. Asnjë nga ne nuk e di. Asnjë nga njësit vendore nuk e di. Asnjë nga qytetarët nuk e di se çfarë do përfitoj më mirë dhe ku dhe si, me çfarë parash dhe çfarë do kursej dhe sa do ketë. Po mirë, ju si opozitë si do hyni në zgjedhje kur nuk e dini se çfarë do të ndodhë? Opozita respekton ligjin dhe ne kemi kërkuar gjithmonë që ta respektojmë ligjin. Dhe kjo nuk të bërit opozitë është një opozitë konstruktive dhe kjo që ne vazhdojmë të kërkojmë, e kërkojmë me konstruktivitet në kohë, sepse jemi në kohë për ta bërë të mundur për sa kohë që ka pasur dhe konsultime, edhe me vendorët, u tha dhe në komision gjithashtu, dhe këto kërkesa nuk janë paraqitur sot, dhe nuk janë sot që paraqitin në komisionin, në nën komisionin e ligjeve. Ama sot jemi në kohë, nëse duhet, apo jo? Por janë paraqitur dhe këto janë, duhet thënë, edhe strategjia decentralizimit, ka pasur drafte,
Ka pasur inpute apo ankimime, kërkesa, ajustime, konsultime dhe në kuadër, domethënë nuk jemi jemi në një territor që kemi një historik, jemi në një territor që njohin problematikat, se i njohin vetë kryetarët që janë sot. I njohin vetë këshilltarët që janë sot, i njohin vetë qytetarët që janë sot, vetë shoqatat përfaqësuese të interesit. Plus ka dhe asistencë ndërkombëtare, ka asistencë ndërkombëtare dhe organizata që kanë asistuar ndër vite për këtë. Atëherë në kuadër ne kemi gjitha premisat për ta bërë këtë gjë. Pse nuk e bëjmë? Pse nuk e bëjmë dhe him në zgjedhje me një reformë të cunguar, vetëm territoriale për interesa elektorale, të pambushur fare me atë përmbajtjen që do duhet të kishte për të bërë të mundur që të funksiononi të njësit vendore. Dhe në vërejtje, dua ta bëj këtë me dije që ne mund ndodhim me pajë situati kaosi të administrimit territorial, në kaosi të administrimit të shërbimeve në nivel territorial, kaosi në përbaljen me problematika që lidhen direkt me qytetarët për shërbimet e munguara që do t'jenë ndaj qytetarëve. Dhe ne do kemi zona të papërfaqësuara, ne do kemi zona territore që nuk do të mund të përfitojnë nga shërbimet, ne do të mund të kemi administrator që nuk, më falni, po përdor, por nuk e çojnë fare kokën për ato qytetarët, për shkak se ata emërohen dhe marrin një urdhër politik. Dhe ne kemi treguar që kështu ndodh, sepse ne nuk e kemi akoma atë traditën e një qeverisje përkundrejt shërbimit dhe llogaridhënies dhe qytetarëve. Zonja Deme, ju falenderojmë shumë për këtë temë sensitive, për bisedën sot edhe për shpalosjen e ideve tuaja. Faleminderit për minutat që më dhatë, por mendoj që duhet të ketë hapësirën e nevojshme për shkuptuar nga gjithë, domethënë se ku jemi. Edhe për të bërë transparente situatën, sepse ndonjëherë kaq shumë debate krijojnë edhe konfuzion për të kuptuar si është e vërteta. Jemi munduar të japim një sqarim në këtë minutash të fundit dedikuar ditë re në rajon. Unë shpresoj të ketë qenë një start i mbar për ditën tuaj. Është momenti që unë dhe vini t'ikim për t'ja lënë shoqërinë programacionit të Ora News. Rishihemi nesër në orën 7. Mirupafshim.